Gjisela nuk përmbahet më, një ditë Zoti do t'ju gjykojë. Gjisela Maloku prej kohësh është kthyer në një temë të nxehtë debati, si në politik, ashtu dhe në media. Edhe pse ajo i ka tërhequr akuzat ndaj djalit të deputetit, të cilin më parë akuzonte për dhunë, pak ditë më parë, pranë shtëpisë së gjyshit të saj, ndodhi një shpërthim me lëndë eksplozive. Kjo rihapi debatin për rastin e saj. Madje kritikat janë zhvendosur nga historia e përdhunimit tek makinat luksoze dhe syzet Gucci. Së fundmi Gjisela përmes një postimi në Insta Story shkruan se makina nuk është e vetja, ndërsa syzet firmato ka vite që i ka. E para, cila e drejt ju a lejon të cënoni privatësin time, me çto drejt bëni publike një makinë që nuk është në emrin tim dhe as nuk është e imja. E dyta, shoh që po bëni të gjithë detektivin në jetën time. I lutem, në qoftë se doni ta bëni, mund ta bëni, por të sakt dhe të merrni informacione të plota sa ko ka që uni kam ato syze Gucci. As syze nuk duhet të kem, është krim ky? Se janë komentuar më shumë se vet historia ime. Ju lutem, verifikojeni sa ko ka telefoni im, atletet e mia dhe çdo gjë e imja personale. Mos doni të kaloj dhe unë veting, po turp as ju vjen nga vetja që për agendën tuaj politike merrin me gjëra kaq të parëndësishme, kaq të turpshme sa dhe vet ju e dini sa turp është, por ju skeni. Llogaritë e mia do të jenë në prokurori apo gjykat, tani e mbrapa për çdo gjë timen që shkel, baltos apo shpif mbi mua dhe shumë akuza që nëse organet përkatëse nuk ju gjykojnë. Për këtë shpresoj që një ditë Zoti t'ju gjykojë, shkruan Gjisela ndër të tjera në postim.